Aeroporti i Vlorës do të vijet në punë në pranverë të vitit 2025. Të pak të nky është plani i qeverisë shqiptare. Ky fizikisht mbaron në... Fizikisht mendojmë ndjeshtën e 2024. Po, tani një vit më. Ato më herët mbulojnë, ato kryen për muajin maj. Me gjithçka ne po shikojmë sot, edhe për shkak të gjithë zhvillimeve turistike që Shqipëria ka pasur, sidomos post-Covid, është e sigurt që në vitin e parë ne do të kemi më shumë se 1 milion pasagjerë, do me thënë vetëm në Vlorë, pra dhe i referohemi periudës nga marsi 2025. Gjatë inspektimit të kantierit në Akërni të Vlorës, Kryeministri Rama u informua nga Ministra e Infrastrukturës, Zonja Balluku, se ky investim do të sjellë në Shqipëri zhvillime edhe në dy drejtime të tjera. Do kemi dy risi, një akademi totalisht të re që ka të bëj me të gjithë llojet e profesioneve që përfshin aviacionin civil, pra nga mirëmbajtja e avionëve që ndahen në teknik apo inxhinier avionics, që është diçka që po e parashikojmë dhe në kurrikulën e Universitetit Politeknik Tiranës, por nga ana tjetër edhe të gjitha profesionet e tjera, siç është menaxhimi i groundit, pra i tokës, menaxhimi i fluturimeve, siç janë stuartët apo edhe profesionet e tjera, me shpresën që dikur do të kemi dhe një akademi pilotësh. Aeroporti i Vlorës do të jetë i tretë në Shqipëri, pas atit të Tiranës dhe të Kukësit.